Gjykata e apelit në Tiranë ka pranuar kërkesën e Izet Haxhis për të hequr dosjen Hajdari. Ky vendim është marrë nën argumentin se Haxhisi është mohuar e drejta për të mbrojtur dhe për këtë arsye dosja duhet kthyer për rigjykim. Gjykata e apelit ka pranuar sot kërkesën për rigjykim të Izet Haxhis, ish truproja ish kryeministrit Sali Berisha i akuzuar për vrasjen e Azem Hajdarit. Apeli ka vendosur të kthehet çështja për rigjykim në gjykatën e shkallës së parë, çka do të thotë fillimi i procesit gjyqësor nga e para për Izet Haxhin. Procesi do të nisë me një tjetër trup gjykuese e gjyqtar. Më herët Izet Haxhia dhe avokati Bashkim Nikolli kërkuan përjashtimin e trupës gjykuese si Valdete Hoxha, Genti Shala, Astrid Haxhialushi me arsyetimin se kjo trup nuk mund të garantojë një proces pa anshëm. Gjykata në vendimarrjen e saj të sotme është mbështetur se janë cënuar të drejtat e parashikuar nga Konventa Evropiane pika 6 dhe është në përputhje vendimarrja e saj me nenin 428 gërma që. Që do të thotë është drejta e çdo shtetasi për të dëgjuar kur gjykimi bën mungesë në tre shkallë dhe në kaqen, pa praninë e tij dhe pa praninë e avokatit mbrojtës. Kjo do të thotë sepse është vendosur në respekt dhe në përputhje me liritë e drejtat themelore të njeriut. Kjo është një vendim shumë i drejtë. Vendimi e rikthen çështjen. Ky vendim e rikthen çështjen në gjykatën e shkallës së parë, pra bëhet fjalë për vendimin 316 datë 29/4/2012. Në 2006, Izet Haxhia u arrestua në Turqi, ndërsa në maj të vitit kaluar, ai u ekstradua në Shqipëri për të vuajtur dënimin me 25 vite burg që ka marrë nga të gjitha shkallët e gjyqësorit shqiptar për bashkëpunim në vrasjen e deputetit Azem Hajdari.